Një dhjetor i shënon ditën botërore kundër smundjes së SIDA-s. Prej 30 vitesh tashmë ekziston një shtytje globale për të rritur ndërgjegjësimin për potencialin vdekjeprurës të virusit që godet sistemin imunitar. Në Shqipëri u zbuluan këtë vit 81 persona të prekur nga HIV/AIDS. Kjo smundje u ka marrë jetën 15 personave. Mjekët pohojnë se ndërsa vdekjet janë në rritje, numri kontrolleve është në rënje dhe shumica e rasteve me HIV/AIDS zbulohen vonë. Dishni korrespondentin ton Iliriana Golli nga Tirana. Këtë vit në Shqipëri janë zbuluar 81 raste të tjera të prekura nga HIV/AIDS, nga të cilët 57 meshkuj, 24 femra dhe një fëmijë. Numri të prekurve gjithsej ka shkuar 1090 persona dhe problematik mbetet numri lart i vdekjeve. Si vjet ka numër jetën 15 persona, 3 prej cilëve zbuluar këtë vit dhe 12 të tjerë të zbuluar me HIV vitin e kaluar. Sa në Shqipëri kemi një tendencë në rritje. Dhe nëse do t'i referohemi shifrave zyrtare, mbi 200 raste kanë kaluar në fatalitet, çka do të thotë që një në 5 persona të diagnostikuar në Shqipëri ka humbur jetën për shkak të AIDS-it ose pasojave të tij në organizëm. Në Institutin e Shëndetit Publik pohojnë se Shqipëria mbetet një vend me prevalencë të ulët të HIV/AIDS-it dhe raporti mbetet i njëjtë. 70% të prekurve meshkuj dhe 30% femra, ndërsa mjekimet janë të siguruara në qendrën spitalore Nën Tereza. Të gjithë personat që kanë nevojë për mjekim me preparate antiretroviral e marrin atë pra qendrën spitalore universitare. Duhet të theksoj që vetëm këtë vit 82 veta, 82 persona të rinj me infeksionin HIV janë futur në Shqipëri. Pra do të thotë mjekimi është i disponueshëm aktualisht për gjithë personat që jetojnë me HIV. Ndërsa vazhdon mjekimi i 509 rasteve me ilaçe plotësisht nga ana e sistemit shëndetësor, mjekët dhe veprimtarët janë të shqetësuar se pjesa dërmuese e rasteve me HIV/AIDS zbulohen shumë vonë, madje këtë vit është ulur edhe numri i testimeve. Në Shqipëri ende vazhdohet diagnoza e vonë. Pra mbi 70% të rasteve ne kemi në stade të avancuar që futen më njëherë në terapi, por nuk përfitojnë nga të mirat që jep terapia për shkak të diagnozës shumë të vonë. Problemi kryesor mbetet zbulimi i vonë i rasteve dhe njerëzit me sjellje seksuale të pasigurta duhet të kontrollohen sa më parë, pohojnë mjekët. Në rastet e reja të këtij viti, pra prej 81 rasteve më shumë se gjysma atyre janë paraqitur në stadin e vonshëm të infeksionit HIV. Çka ka pasojat e veta? Pra do të thotë që nëse rastet diagnostikohen herët, pra testohen, diagnostikohen herët dhe fillojnë mjekimin e duhur, atëherë cilësia e jetës së këtyre personave është jashtëzakonisht e mirë dhe mjekimi është i suksesshëm. Sistemi shëndetësor ka bërë disa ndërhyrje pranë grupeve vulnerabël si përdorësit e drogave dhe personave LGBT për të ulur rrezikun e përhapjes së infeksionit HIV/AIDS. Të punohet fort në pjesën e parandalimit, sepse është më mirë të parandalosh sesa të trajtosh dhe të kujdesesh. Dhe është kjo pjesa tjetër që mbulimi me terapi do të thotë edhe më pak infeksione të reja, mbasi trajtimi është edhe parandalim. Fondi Global kundër HIV/AIDS-it dhe tuberkulozit ka ofruar për vitin e ardhshëm për Shqipërinë një tjetër mbështetje materiale për të luftuar dhe parandaluar përhapjen e kësaj sëmundje kronike. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.